Elle hésitait, tu sortais comme d'hab. Edhe të syt në pami. O, se kam e bërë dy masaje, sot. Kam i bërë liderit edhe Casey. Mas më lodhe jërë. I lene në gjitë, se ti më këthonë, nuk bën masaje mirë. Ashtu, o? Vetë, këthonë, si për atë punë të. Ti moj katile. Imaginaj, edhe nuk ashtë. E di që alëm zonti. Nuk ka ba, dy heri kam ba masaj, asë heri s'ko. E di, kam gjerë zonti. E qa ban kjam shkel. Pa mu nuk ma një tonti, a mu pasha nënë, nuk jam moj një ti. Drit te, unë ke bo drit. S'kom qare pa ta kujtu, jena ma të mirët. Edhe nëse më vdik me një dit, a ishe koni ljumë të ra, ishe mërzit, drit ke. Garnëm leviosa. Delës, që shmi prive. Që janë delës? Dela, jori deli. Dela është... është fjallepisët? Që shmi janë spjegu delat. A moj kaptile, ti moj kaptile. Mosë të kam e bo masaj liderit të. E di që alam zonti. Gerë, që shmi aspe e gu delat. Alam telefon ti. Intriga. Pa mu nuk më jeton ti, a më pashënonë, nuk jam më maj një ti. E, merë nej këtë, se kënë nga tru rrugë. Edhe me sërë, nëse mërë më vdekja, a du me e dit. A ishe koni lumë të ra, ishe mërzit. Edhe nëse mërë më nominimit, a du me e dit. A ishe ti e lumë të ra, ishe mërzit. A moj këtë, moj këtë. A dhe në që shmi prive. Se di, është në ekstaz. Moj këtile, a dhe në që shmi prive. E di që alëm donë ti, alëm telefonon ti, pa mu nuk më njëton ti, a më pashënonë nuk jam më mëj njëti. Ashtu? Ua, për fri një gjënë. Po. Isë për fri një gjënë. E di që alëm donë ti. Pas ke pici, pas ke pici. Alëm telefonon ti. Pici kur pi, fresko. Për mu nuk mu njëton ti, a më pashënor. Nuk jam më moj njëti. Bravo. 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 Për zotin. Hopital. Rëndës një qika. E di që alëm donë ti. Kështë dhe në pikë se një më shokë. Spiqu Jori, hajde me flajtë. Zotin u bravo. Hajde me flajtë, Jori. Si jenë gjithë shkërë. Jori. E theba. O Jori. E di. Hajde Jori me flajtë. Hajde Jori me flajtë. Hajde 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 me flajtë. A me se s'kam bërë gjë. Me shtrilë dhe mbaje. Ju a i pak. Hajde. Jori. Hajde me flajtë. Shpizë jam. Hajde. Ja, kam bërë që kështu sa të qërë gjë. E di që anë dëmë ti. E di shpizë. Anë telefonon ti. Po, ditë për ditë telefonon. Pa mu nuk mu njëton ti. A më pashënon nuk jam më maj njëti. Jo, unë një për vetës. U vrelo për eshit a kolë. Që më gjibë, më për eshit e? Po që je burë dhe me. Gjëra. Po njerë e morë kësaj. E di që të më dënë ti. Hajde me flajtë. Jori. Dua vetëm një eshit a kolë atë. E morë atë të? Jori pra. A ju është burë i shkojnë nërë, është ma burë. Burë i shkojnë nërë. Hajde shtrije, me dhe të shkojnë. Hajde pëshime kapin. O Jori. E ma të dhe shkojnë, hajde. Hajde pëshime kapin.